Vazhdojmë tutje, emisionin për ditën mbar, një mirë mëngjes dhe njerë për gjithë ju që keni nisur ditën tani, ndërka që ne po shoqërojmë me pjesën e dytë të këti takimi, me që kemi filluar nga ora 7:05 minuta, ku bashkë me mua ka qenë edhe aktoria Kaltrin Zeneli, cilës i ka shku kjo pjesë si 10 minuta, jo 50 minuta të tëra, dërisa është bërë gati edhe për të realizu intervistën e saj, me kolegën e saj, Vlora Nixin, besoj se ka me qenë një intervist shumë e lezeqme. Ndërkaq, drejsa ju të keni mundësi të ndisht në intervistën, ne për ju dhe transmitojmë disa sekuenca, cilat i kemi realizuar gjatë ku sa o përgaditëm me Kaltrinën për të realizu bashk të emision. Indjekim ato. Këtë të hënë, në kuadrë të programit të mëngjesit, në formatin për të pasur edhe një bashkë prezentuës të profileve të tjera, kemi vendosur që për 2 orë t'ju shoqërojmë bashkë me aktoren Kaltrin Zeneli. Është një aktore e re, por që premton shumë, e që do t'jetë me neve të dhënë. Kaltrina, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta dhe faleminderit për ftesën. Okej, Kaltrin, na e merr mendja se aktorët janë qaq fleksibil, po thuaj se në çfarë do punë që jo vron, ndoshta jo në çfarë do, po këto të paktën cilat lidhen me mediat, me audiencën, me skenën e kështu me radhë. Po cila është përshtypja jote për këtë rol që kime marrë, sepse kime qenë prezantuese, moderator? Nuk është edhe qaq kollaj, po edhe qaq zor ju për neve. Më kujtohet në vitin e dytë e kemi pas si detyrë shkollore, kemi pas me prezentu diçka në aktrim para kamerës, ku na u duke me zgjedhë ose me dhonë lojme, ose me gjithë një temë për se lëna, po dora me bisedu, edhe ma ndej me vendosë kamerën dikon edhe me ju drejtu edhe me folë. Edhe është një diçka që nave që kemi praktiku në fakultet edhe për ata nuk është dhe qash. As leta, as kolaj, po duhet koncentrim edhe ma ndej pa problem. A të ka pëlqy provat kër i ke pas, ose detyrat kër i ke pas? Në këtë korone kom bo këtë detyr, diçka i kena bo gjirimet ti për vorën natën, edhe o duke kësë diso herë me këthy se u lidhë shana i kënë edhe prej slotës e ditën fakultet, ma ndej prova, mas prova tek i erë dhe rendit i kur me gjiru dhe tyren, edhe thash për një me dhe është ko kanë të hjekë shumë, gazetarë tonë që ka po hekan, edhe po prapë se prapë është interesant. Edhe apet me përzëriti nuk është qash letë, që është na edhe njerës një mësu, se gjithë shojnë televizore dhe thonë, u, sa kolaj, po hajtë si juve që knaqeni. Atë punën që ka hekim na dirit, dhe qa jo knaqësia që e shojnë, ata nuk e shojnë edhe baja gjë është problem. Shtirë me u përceptu, veç ata cilët e provojnë, po emisioni i mëngjesit është emision relaxus, është ma e mira kretë kësaj punër, së është emisioni drejt për drejt, kështu që s'kemi mundësi me u këthim mrapa. Ajo që farë... Duhet me vazhdu. Po, kemi me vazhdu, ka lëramëni të temave, cilat ne kemi me izbuluta, që edhe mundu me të njëftu paka shumë me atës se që farë përmban komplet emisionit hanës, po e ki edhe një të tyrë tjetër, përve se kime prezentu, kime zhvillu edhe një intervist, besoj se veq e përgaditë edhe përve. Po, jom të imendu edhe mësafirin, se është baja gjerë nësishme me njës ditën dykush me ty, me të po aty edhe është baja gjerë një përgjithsi e madhëm, janë drejs ditën, me nxes me uqu me të po, edhe ma ndej pse jo me ishku dita mirë, edhe bashkë për ato jem të pregadit edhe me pasër një mësafir shumë të mirë, që me kohën dy veta që kanë me po diqka shumë të mirë për një që kanë me po. Kaltrina po premton që ka me na disponu, ka me na sjell një atmosferë të mirë të hanën, për urës 7 deri në orën 9, kështu që juve ju mbetet me na shiku, edhe besoj se keni me pa shumë gjana të mira ditë. Unë prapë për shpresoj që ju nuk mërziteni bashkë me mua, edhe po e kemi mirë veten që po besoj ka me ndihmu shumë edhe nuk ka me u bo bajat une, edhe kemi me kalu shumë mirë. Betet të hanën me pa që është po funksionojmë, edhe besoj se kemi funksionu mirë. Pra në ndishtëni këtë të hënë në kuadrë të programit të mëngjesit bashkë me Kaltrin Zenelin dhe shumë temat të tjera të cilat do t'i transmitojmë për ju nga ora 7 dhe në ora 9 në Radio Televizionin 21.